i order mix se chef me net me personality tut kina si topa zumit per i i ke bles ok mujt se ke dit çak e pi borin e ke bles dit kina pos misterit ti ku mor ke lekte me vjedra di hade qe gudzon se dit qe thun vi tut mojn kar me at pesh e ki sa din ti per i a fi a kluku ti e fmi duket veqa si kuku shpejt vit e bluku pesh diti n shtet kejt per mu vet kan me thun mos vet edhe pujo me flesh edhe kiti flish e trenti ishi dhe te meritem ne kiqe ku ju mor se ju mor pek ku qe kiqe mu halo su mje jem gramon s'ka sniqe buti i buti s'mun me natut jem të notën qutu bëpore për gut ashtin se mu lut edhe shimi shumë shpejt e provoj hikri na ka gjum drejt.